titull kryesor të shtypit të ditës e hënë 21 tetor 2013. Kredinë të zezë rikthehen fajdet, para në treg me 5 deri në 7% në muaj, mungesa e kreditimit nga banka detyron bizneset dhe individet të marrin fajde në tregun e zi, peng makinat dhe pronat. Pallati 54 shimbjeton shpërtimit me 63 kg eksploziv e shembin fadromat. Operacioni i nuk policisë dhe gjenjës dje për 11 orë, pronari godinës humba 200.000 euro do e rindërtoj. Ramiz Alia nuk bëri mbledhje për Katovicën, por e zbatoi Muarem Gjafa. Letra e drejtoresh së doganave reagon Mejdani, një vajzë e panzën. Spiropali, Mejdani u kezulluar për praftësi e munges profesionalizmi. Agenti i shish kapet me 185 kg drogi, gjendet mira euro në banes. Rama, Shqipria e veshur me Versace, vrasja e dyfisht ku Nada lemëroj burrin për të vëllajnë. Gazeta Shekullit çlirohet me tritol ekonomiku, shpërtimi kontroluar për shëmbin e godinës paleje, gjenjerët vendosën 38 kg eksploziv, objekti që ndronë shpërtimi të rëzojnë fadromat, tahiri minus një godine palishme. Spiropali, çuni i babit mashtroj për dy vapor, reagon Mejdani, denion Mejdani, ju rëfej të vërtetën e aksionit në lesh, pres balafaqimin, mendimin mbi një datë historike. Basha kthen Selin e PD-s në drejtori konviktesh për shkollat e mesme. Rama në Rai 3, kryeministri, Italia është Shqipëria veshur me Versace. Alia Noa, shqiptarët luftojnë për shërimin e Siris. Nga Amerika zbulova rrejt e toskve dhe gegve, James Pandeli. Debiazi trajneri kuqezimve deri në European. Oficeri i shish trafik droge me Cadillac kapet nga policia në Pekin. Gazeta Shqiptare, replika i anullatos, Kristofer Ashri shpifje me helm, krye peshkopi gjyqi i përmetit me ekspert të imponuar. Guru Zeneli, Barsoleta që i tregova i lirit kur iku nga PS, ish sekretari i Alis, Meta Berisha debatuan për homazhet e Ramizit. Bredhe i Drenovës pengi një rrugë 8 km. Gazoketa vlerësoi nismat e qeverisë për lërat e fatit, godinat e ekonomiku specialisti pati gabime, oficeri i shish kapet me 200 kg drogë në pranga edhe 3. U ndaluan nga Rusia të garonte, Shqiptare bojkoton Miss Univers për Kosovën. Masakra e sanatoriumit, Kretirena Asambeli, Sima Vran Babaj, Noga e Qela. Gazeta Dita, një audio kaset për Katovicën, ekskluzive, rëfimi ish gazetarit Bedri Islami për një bised me sti, Ramiz Alis dhe poetit Shkodran Frederik Reshpja në apartamentin e Alis në shtator 92, dëgjova një incizim. Shëndodhi mes djalit e Mejdanit dhe Spiropalit, një debat që slash shihet të mirë. Për godinën e shëmbur dieta ekonomiku nga Mustafa Nano, këshilla mbidhimin e kokës dhe pasojat, letër prefektit të Shkodrës nga familjarët e 5 herojve të Vigut. U shëmb, su shëmb dhe pak histori. Gazeta Shqip, plan antikriz për Qez, aventura e privatizimit të dështuar mund të në kushtoj 100 milion euro gjob. Fillon fshesa për të punësuarit e fushatës, largohen 80 persona nga spitali. Në kërkim të një profili qeverisës nga Skënder Minxhozi, Sinan Tafaj pretendon shikim për drejtësinë nga Aleksandar Çipa. Shqiptarët nuk janë rrezik emigrimi, intervista nga Kleda Gjosha. Zbulohet lista e borxheve të shtetit, mbi 550 milion dollar fatura në pritje. Arrestohet oficeri i shish trafikonte drog. Si e bekon nëna, një pushtues dhe një këshirimtar nga Fatos Baxhaku. Januza e rrok më të lartë se Runi e Ronaldo. Talenti shqiptar do paguhet 60.000 pound në javë plus 5 milion cash. Gazeta Mapo, fushata 1.3 milion euro, emrat e 52 donatorëve që kontribuan për PS-n. Zbardhet raporti i auditit financiar për fushatën e PS-s, shpenzimet për fushatën 187 milion lekë të reja, nga të cilat janë ende pashlyer 107 milion kryesisht për spotet në televizion. Tabela me emrat e 52 personave që dhuruan në total 45 milion lekë. Spiropali, Mejdani shkelës i çdo kodi, djali ish presidentit të shoh letrat se punon më në OJQ. Tritol pallatit tek ekonomiku shëmbet nga fadromat pas 5 orësh rezistencë. Në emër të shtetit apo në interes të individit, oficeri shish në trafikun e Ashashit bllokohet 180 kg. Vështrim pas perdes e hekurt fotot e rallës të Shqipërisë 56-59, albet e Shqipërisë nën varfërin e pakujdesisë. Gazeta Integrimi, Shqipëria e gjelbër, koka ndërtimet paleje në zonat e mbrojtura, ligji nuk do të fal. Ministrja e Integrimit Kleda Gjosha, progres raporti KS, moment historik për shumë puna presin. Gazeta e Sportit, qëndron Debiazi edhe 2 vjet, të mërkurën firma zyrtare në FSHF, kontrata e re afro 700.000 euro për sezonin e ri eliminator. Dje në mesditë në Milano, presidenti mbyll akordin me trajnerin edhe për një tjetër edicion. Tirana 3 pikë pas derbit, Vllaznia fiton në limite, kampionati mbyll javën e 8, Kuksi sërish nuk gjen fitoren. Bardhë e Blut arrin të shënojnë me Semedon dhe shkojnë në 10 pikë. Superliga mbyllet e 8-a, Eurogoli ditës habitjo pak shenësojnë dhe Kuksin. Kategoria e para, Apollonia fiton derbin dhe i rikthehet qetësisë në krye. Karate Akademia Shotokan një varg me medalje në karate. Seria A është kërmoqit Juventus për 15 minuta, Inter i barazon 3-3. Gjermani, Flop Dortmund i im sarin do të fitoj Bundesligën. Panorama Sporti, rritet paga, Debiazi rinovon për 2 vjet, trajneri u mbyll gjithçka, Duka zyrtarizohet të mërkurën.
do të profitoj 24.2 euro në muaj, synohet euro 2016. Tirana fiton me vuajtje, Gërcë çan damarat në tunel. Ndeshja, flirt me fitoren Inter Heroik në Torino. Itali Fiore shokon Juven, Conte ishte një maks. Champions Milan Barcelona do gjykohet nga arbitri i skandalit. Ish kapiteni Kan, Gjermania do pushtoj botën me bavarezët. Bushic hero, vllaznia ja del pa tifoz. Shkunde federatën zoti president, kur Zhega pyete për naskën për golat e shënuar.